Elbasani vijon të jetë një ndër qytetet i cili prej vitesh është duke investuar dhe punuar për reduktimin e nivelit të ndotjes. Sipas ekspertëve të mjedisit, përmirësimi është i dukshëm, por mbetet ende shumë punë për të bërë, së paku për sa i përket ndotjes së ajrit. Shqetësues mbetet fakti se për shkak se Elbasani është një qark i industrializuar, niveli i ndotjes së ajrit vijon të jetë problematik në disa zona për arsye të mos funksionimit të filtrave të ajrit. Nga ndërmarrjet të cilat operojnë në industrinë rënd. Ambientalisti Ahmet Mehmeti shprehet se si pushteti vendor, ashtu edhe ai qendror, duhet të marrin masa më të rrepta ndaj ndotësve. Ndër të tjera, Mehmeti bën thirrje qytetarëve që edhe ata të tregojnë të kujdesshëm në ndotjen e ambientit, pasi një dëm të madh natyrës i shkaktohet edhe nga banorët. Mbjellja e pemëve dhe shtimi i gjelbërimit rekomandohen si një ndër metodat efektive për pastrimin e ajrit.